Të tani po flasim për kombëtarët. Jo, okay, thjesht me që dakord jam. E nisi me sunda i Gjermanisë. Jo, nisa, jo, ne nuk mund t'i tolerojmë. Jo, e nisa, po ju mund i thashin në fillim të emisionit që po merresh me të ftuarit, jo, tha, po dërgoj sa mesazhe kushëllimi, tha. Po pra, se janë të gjithë miqtë e mi, përfshirë edhe bashkëshortin tim, janë me Gjermaninë, por nuk më intereson.